Si pas bas denoncimit publik që bë mbrëmë në media, të gjithë institucionet që kanë të bëjnë me kontrolin, bashkë rendojnë e bashkë veprojnë me njëri tjetërin, se cili për kompetencët e veta, me qënë se situata edhe me qëfar vura re dhe vetë është kritike në këtë subjekt. Kështu që ishte e nevojshme bashkërendimi gjithë këtyre institucioneve. Normalisht është marrë masa e bllokimit nga ana jonë, por edhe nga institucionet e tjera. Po hetohet, po merren mostra për analiza, po shikohen gjithë procedurat, kam dhënë urdhër dhe të gjehet gjithë gjurmëshmëria se ku janë shitur, ku ka shitur gjithë të produktet që ka prodhuar ky subjekt. A do të konfiskohet fabrika? Do të bllokohet? Totalisht a kemi lodi saj? Fabrika është bllokuar që fabrika është bllokuar nga AKU-ja, por edhe nga krimi ekonomik dhe nga hetimi tatimor. A do të jetë vështirë? Domethënë janë bërë secili institucion ka bërë procedurat e veta bllokimit. Janë duke u marrë faturat dhe janë gjithë faturat tatimore duke u bërë gjithë gjurmëshmëria. Ekzistenca e këtyre institucioneve që janë sot në kontroll është pikërisht për të bërë këtë kontrole edhe për të marrë masat kur evidentohen. Gjithmonë, si me thonë, keqbërësit dhe keqdasht, njerëzit jo serioz do të tentojnë që të bëjnë veprime të tilla. Unë shfrytëzoj nga rasti që i bëj thirrje edhe çdo qytetari, sigurisht edhe medjave, që me sa po e konstatojnë, ta bëjnë denoncimin në organet kompetente, që mos i lënë kohë subjekteve që të manipulojnë situatat. Kontrollohet në sipas një programi të miratuar. Edhe AKU-ja e ka kontrolluar, por autoriteti kombëtar i ushqimit e ka të kufizuar kontrollin edhe fizik të objekteve kur këto bëjnë ku ushtrojnë aktivitetin. Domethënë, autoriteti kombëtar i ushqimit me çfarë vura rejon ka bërë kontrollin në subjekt në pjesën e mirë të, si më thon, të godinës. Ndërkohë, krimi ekonomik dhe hetimi tatimor kanë zbuluar, sepse ato janë organe më të specializuara që mund t'i hetojnë të mundin, kanë zbuluar dhe vende të fshehta ku ai bënte punët jo sipas ligjit. Ka nevojë ndoshta do ketë në ka nevojë për një rishikim të procedurave ligjore për këto raste. Dhe sipas nevojave specifike që ndodhin në rutinë, vijnë edhe nevojat edhe ligjet edhe urdhrat në për të zbatuar. Pa që të bëjtë, jam edhe me bluzë më bëjtë.